Në një qytet me probleme të mprehta sociale ekonomike, një nga pritësit e halleve dhe të qytetarëve janë dhe taksistët e kryeqytetit. Ne kemi vendosur t'ju sjellim një këndvështrim ndryshe të halleve të banorëve të Tiranës, parë nga sytë e një taksisti me përvojë. Gëzim Bardhi është një nga taksistët e Tiranës që ushtron këtë profesion prej 17 vitesh. Në thuaj se dy dekada, klientët e ti kanë qënë të kategorive të ndryshme, e përjedhoj e edhe shqetsimet që a i digjon prej tyre, janë të një game të gjërë. Nuk ka si të ndodhë ndryshë në realitetin shqiptar. Bardhi të regon se tema kryesore e po thuaj se gjdo qytetari që përdor shërbimin e ti taksi, është politika dhe pritë shmërit që kanë njerëzit prej saj. Që më vendën parë që jipin, diskutojnë lidhën me ndryshimin që u bë në kadrë politike në ndërtimin e shtetit tonë. Një pjesë shprehin pesimizmin e tyre se ndoshta kjo qeveri që vjen thonë do rrisit taksat për arsye se buxheti ka vajtur në fund dhe thonë duke rritur taksat ndoshta do na bjen kurriz neve. Ndoshta domethënë kanë atë pesimizëm sepse ekonomia do vej më poshtë për arsye sepse fakti është që ekonomia është aty ku nuk duhet të jetë. Edhe pse duhet ishte e para, sipas personazhit ton, kriza ekonomike vjen në plan të dytë të bisedave të qytetarëve. Fakti është që bëhet një lloj diskriminimi ose një lloj disniveli midis biseseve të gjithë lishme. Për arsye se një pjesë e biseseve paguajnë dhe një pjesë favorizohen nga politika nuk paguajnë asnjë lloj detyrimi asnjë lloj takse për buxhetin e shtetit. Kjo pjesa që flasim që janë optimist, ndoshta shpresojnë që minimalisht kjo lloj qeverie që vjen duhet që të shikojë të gjithë biseset me një sy. Por pas një pasigurie në rritje për sa i takon në rendit, ka dhe nga ata pasagjerë që shprehin shqetësim për grabitjet apo krimet që po ndodhin në vend. Para pak ditës pata rastin e një goce, mund të ishte 20-22 vjeçë, e mori taksin dhe më tha throsha me mora taksin, jo se kisha lekë. Po e mora sepse një person nga mbrapa po më ndjekta. Dhe duhet të ikin sa më shpejt në shtëpi. Mjafton një udhëtim i shkurtër për të kuptuar se çfarë i trezon qytetarët. E ndërsa ndahemi me Zotin Bardhi, dita e tij e punës vazhdon me të tjerë klientë dhe ndoshta të tjera halle dhe probleme që rastësisht i ndajnë me të.